Fatkeqësisht, po besoj që është duke ardhur e duke u reduktuar me çdo gjë, besoj është tek çështja e edukimit, tek çështja e arsimimit. Kur diskutuam për çështjen e arsimimit, ndoshta vite më parë dhe koha tranzicionit pak a shumë ka ndikuar që këto gjanat janë me një intensitet më të theksum. Shembull vitin 2002 komuniteti Ram ka pasur vetëm një student në gjitha universitetet. Ndërsa sot ka 2002 vetëm një student. Ka qenë vetëm një student, ndërsa sot ka them qindra studenta. Mhm. Por sa janë tash? 38. Po, por edhe nivelin e shkollës mesme, po ta marrim në nivelin e universitar, do thotë ka 10 ra tillë që janë duke vijuar studime. Tum po besoj që